Përshëndetje, të nderuar shikues, sot do të flasim për një shenjë të thjeshtë, por të zakonshme, që është djersitja. Djersitja mund të fshejë shenjat sëmundjes, që rrallë mund të na shkojë mendja, por mund të jetë edhe thjesht çështje metabolizmi. Le t'i shpjegoj më poshtë. Ajo çfarë është më e shpeshta, që pse djersin fëmijët, është mungesa e hekurit. Mungesa e hekurit nuk është sëmundje, është thjesht një keq-ushqyerje. Dhe për këtë do të thosha që mbi 6 muaj fëmijët që ushqehen me gjy, fëmijët mbi 6 muaj fillojnë dhe të shfaqin mungesë hekuri, sepse hekuri nuk është mjaftueshëm në qumshin e gjirit mbi këtë moshë. 1 në 2 fëmijë vuan nga mungesa e hekurit. Kjo në forma të thjeshta, por edhe më shqetësuese që mund të kalojnë mbas vitit parë, duke u lidhur dhe me infeksionet e shpeshta që kalojnë këto fëmijë, me vështirësinë e daljes së dëmve, anemia nga mungesa e hekurit, mos ta ngatrojmë me anemitë e tjera, është problematike dhe në këtë rast zgjidhja shumë e thjeshtë duke u konsultuar me mjekun e familjes edhe me anë të një analize të thjeshtë, pasi konstatohet kjo gjë, duhet fillohet shtesa në hekur me suplemente sipas gjykimit të mjekut. Mbi 1 vjeç, fëmijët duhet të marrin si ushqim bazë që kanë hekur, janë proteinat e mishit, mioglobina, e cila transformohet në hemoglobinë, do me thënë, prania e mishit duhet të jetë të paktën 3 herë në javë, dhe perimet të gjitha jeshillëqet kanë përmbajtje të mjaftueshme hekuri në ushqim. Shenja e dytë është mungesa e vitaminës D. Tashmë nënat janë ndërgjegjësuar dhe vitaminizimi në vitin e parë bëhet shumë normal, është niveli i rakitit tek mosha 0-1 vjeç ka rënë ndjeshëm, sepse jepet si shtesë, si suplement ushqimor, vitamina D, duke filluar nga materniteti dhe nga mjekët e familjes dhe këshillimorët e fëmijëve. Ajo çfarë vjen të re sot është rakiti i adoleshencëve. Adoleshenca ka fazën e saj të rritjes, të rritjes së shpejtë, dhe nëse adoleshenti nuk do marrë mjaftueshëm vitaminën D, do të ndodhë një deformim i kockave, kifoza, skolioza që janë të pranishme, dhe vitet e fundit është tuar dukshëm rakiti i adoleshencëve. Nëse do të djersin pa shkak, për lëvizje të vogla, të shpeshta, të thjeshta, bëhet me djersë dhe shoqërohet me pafuqi, atëherë duhet këshillohemi me mjekët e familjes për të bërë një ekzaminim, nivelin e vitaminës D në gjak, dhe në rastet kur kjo rezulton e ulët, me tableta që mund të zgjati 3 deri në 6 muaj, kjo rregullohet. Por çfarë kanë në dorë nënat? Ushqyerja e shëndetshme është kryesore. Në përgjithësi, mungesa e vitaminës D lidhet me fëmijët që janë të dhjamosur, që ushqehen me kolesterol dhe e marrin kalorazhin e duhur, por nuk marrin asortimentet, llojet e veçanta të vitaminave që u nevojiten. Shkak tjetër për djersitjen e fëmijës janë disa çrregullimet metabolizmit.
Këto mund të jenë të lindura ose jo. Një fëmijë që djersin natën, që ka çrregullime të gjumit, që ka çrregullime edhe të sjelljes, mund të jetë një hipertireoz, domethënë hormoni i tiroides është i shtuar dhe kjo gjë mund të sjellë pasojë djersitjen e tepërt. Edhe kjo ndodh zakonisht në moshën e adoleshencës. Mund të kemi raste të hipoglicemiz, rënje e sheqerit, qoftë tek fëmijë diabetik, por për shkak të insulinës, të përdorimit të ilaçeve, një ulje e sheqerit shoqërohet me një djersitje të tepruar. Janë disa tipa të sistemit nervor. Në fakt janë 4 tipa të sistemit nervor, por tipa sanguin që janë më aktiv, ndonjëherë mund të jenë dhe hiperaktiv, tipa emocional me ndjeshmëri të lartë, mund të ndodhin që djersin dhe kjo nuk përbën asnjë problem. Thjesht djersa është rregullon temperaturën e trupit dhe në nivelet ku ajo është me tepris shkakton ftoje, sidomos tek qafa, tek duart ose këmbët dhe mund të sjellë për shkak të sepse ajo transmeton keq nxehtësinë, shkakton ftoje të indeve përreth, të enëve të gjakut, inflamacion, pezmatim dhe për pasojë kjo duhet trajtuar me kujdes. Janë disa infeksione, adenoidet, siç është e them shqip mishi huaj në hund, që shoqërohet me djersitje. Kjo sjell pasojë bllokimin e hundëve dhe një konsult e mëtejshme me mjekun ORL, mbas disa ekzaminimeve mund të bëhet korrigjimi i kësaj i adenoideve dhe heqja e tyre. Së fundmi janë faktorët e kujdesjes, veshja dhe mjedisi. Mania e disa nënave është që t'i veshin trash dhe djersitja në këtë rast thjesht mund të sjellë pasojë infeksione të bajameve, të rrugëve sipërme të frymarrjeve, të bronkeve, laringut, sinuseve. Po kështu dhe mbajtja në ambiente të mbyllura e fëmijëve sjell pasojë një djersitje dhe një ulje në një farë mënyre të imunitetit. Janë fëmijë që rrinë mbyllur dhe këta sëmuren më shpesh. Stili i ushqyerjes së fundmi do të thosha që ushqyerja me pikante, ku futen acidet e forta, nëse e teprojmë me agrumet, portokall, mandarina, duhet haj vetëm një kokur në një mas 50-100 gram në ditë. Nëse do ham më tepër se kaq, kjo do t'japi një djersitje dhe si pasojë djersa fton indet aty ku kryesisht rreth qafës dhe shkakton infeksione të bajameve dhe të rrugëve të frymarrjes. Pra, ushqyerja duhet të jetë kryesisht me bazë perimesh që të shmangin djersitjen. Janë disa sëmundje infektive të rralla, por që ndodh, brucelloza, e cila transmetohet me anë të bylmetit, qumshtit, djathit, të papërpunuar në kushte të mira, mund të sjellë një temperaturë 37, 37,2 dhe një djersitje. Karakteristik për këtë është djersa mban erën e ures. Ka një erë të veçantë, si mollë e prishur. Nëse konstatoni këtë gjë, duhet t'ja tregoni, t'ja referoni, t'ja tregoni mjekut tuaj me qëllim që në bashkëpunim
të dy, prindi dhe mjeku, të vihet një diagnozë sa më shpejt dhe sa më e saktë dhe të trajtohen me mjekimin përkatës. Ju falemnderit. Mund të më dërgoni pyetjet tuaja në YouTube, por më parë klikoni te butoni subscribe dhe në fund të faqes janë komentet. Lini sugjerimet, komentet tuaja ose pyetjet. Unë do t'ju përgjigjem sa më shpejt që t'jetë e mundur. Faleminderit.